Lulës nuk po i ndahen hallet, tani e ka një problem edhe me vajzën e vogël. Lulja dhe Lirimi janë ndër çiftet më të njohurat e Instagramit, dyshja që në fillim të lidhjes së tyre janë pëlqyer e përcjellur në masë të madhe nga numri i konsiderueshëm fansash e njëjtë, po vazhdojnë të pëlqihen edhe sot të kësaj dite. Lulja është shumë e dashur dhe e njohur për publikun. Ajo u përball me një sëmundje të rëndë dhe fatmirësisht e te i kaloi atë. Me pas, edhe vajza e madhe kishte disa probleme shëndetësore dhe për këtë arsye, çifti njoftuan fansat se nuk ishin aktiv në rrjetet sociale, derisa vajzës së tyre t'i përmirësohej gjendja. Dhe ju shumë kohë me pas, ajo i te i kaloi me sukses edhe këtë sfidë, por një problem e ka edhe me vajzën e vogël, të cilin ajo ka treguar se e ka shumë vështirë ta vejë në gjumë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.